Në vazhdimësi, sidomos duke e ditur, raportin Kosovë-Serbi, eventualisht mundësia arritjes së një marrëveshje për cilën ka një lloj investimi shumë të madh amerikan. Këtë është normale me ndjekë se është puna që të banën e që të bëhet lajmë i madhë, këta tonë një persona që ndikojnë në rajon, kështë që është e madhë, aman me këshunë se di nuk janë in kujna për shumicën e këtyne, sepse nuk janë të njoftë më atje. I vetë me këtë që bënë najfa ndikimin së edhije në Evropë është Grevski. Se për shembull ka pas këgja një emën të fort në Macedoninë Veriore dhe edhe tash folet që ka hala në dorë shumicën e partijës të vetë dhe Bomaki edhe do kthehet, sepse si pas tona informatëve është partia në rritje. Kjo që kjo është një blow, një goditje. Një goditje këgja e madhe ndaj tyne, kështu që për së e di, qaj e bëhet lajmë i madhë. Sepse na si parti jemi Vini socialdemokrat. Me Zaevin, kështu që për ne është. Jeni parti si modra me partit po, majta qendrës me Zaevit. Qendrës së majt, që i bjen Zaevi atje, po këtu në Kosovë e keni vetë ndosin apo cilin? Ne, se që është të pëthojnë. Po se i bjen qendrë e majt vetë ndosja. Ose nisma e ish... Nisma e Milaimit. E Milaimit. Dhe një varë forme. Jo, po është të njështë dhe PSD. Po bojmë hajgore, po qëre, të natë parti janë në Kosovë, në për Balkan, thire në ideologi, po shumë rolë është në njona për tyne me na i fari ideologi e majta i djath, për jëmë bazu me ketë tjera sena. Po, me këshyrë, hëllë, po, vetë vendosja është ajo parti që është në familji tonë të Evropës. Tash për tash dhe i groj shola në drejtim të socialdemokratëve të Suedi. Tani vetëndosi ishte pjesë e Internacionalit Socialiste ose jo? Nuk jam i jo zyrtarisht, a? Vizhgusa që thënë. Nuk është vetëm LDK-ja është tek antare Partive Popullore. S'ka tjera subjekte politike që janë edhe në Shqipëri Partia Demokratike. Jo, po e kisha fjalën për Kosovë, se në Shqipëri edhe PS-ja është antare e Internacionalit Socialiste.